Edona James, një nga konkurentet më të përfolura gjatë këtij edicioni të shtëpisë të famshme në Kosovë, ishte finaliste që u eliminua e katërta në finalen e madhe që u mbajt të premten brema. Ajo u përfol shumë për dukin e saj dhe gjithashtu për historinë e jetës. Në shtëpi, ajo solli shumë humor dhe batuta ku bëri për vete shumë fanca. Ndërkohë, ajo gjatë qëndrimit të saj në një moment ka thënë se diti bie shumë mirë defit. E kështu, pas daljes ajo duke që e ka marrë veten dhe ka shkuar tek familjarët e saj në Kosovë, ku në një video, ajo shfaqet duke i rënë defit. Në videon e publikuar shuhet se Edona ndodhet tek familja në nënës së saj dhe bashkë me kushurirat, ajo mban në dorë defin të cilit i bie dhe duket mjaft e lumtur.